Na im, me gjas, e kem diskutua dhe është jelu kjo puna, njerë ke kur mbajtën zgjedhje, tani ke kur u votu qeveria, tani ke kur e ka marrë mandatin, tash du t'i definojnë besoj këto gjana, kur shka, nuk është shumë e rëzishme një muj me pak, një muj me shumë për një qeveri, se sa është mos më t'kalu ma shumë se një tretat ose një pjesë gjysa qeveri, se s'pa naj, si më thonë, angazhim të madhë ose një ndryrë të madhe. Oshtë e vërtet që brenda kështë qeveri, se s'një vjeqare, apo brenda kësoj periude, prej se ka ardhë vetëvendosja, se bashku me listën guzo në pushtet, ka qenë një periudhë maj veçantë në sensin asoj që po përjetojmë krizat, të cilat jo do mos do e arsuetojnë dhe, si më thone, abstrahojnë faktin që kjo qeveri u shdasht të regohet dikun më gjilja apo në disa sektor më fleksibile, por besoj që dhe pa tendensën e shtuar, si temi, ta arsuetojmë dhe ta të ajopëm, do thot, një arsuetim qeveris që e ka pas krizën energetike që ka krejt globin, pas e e kem pas edhe pandemisit të tilë, po mi gjitha edhe tani shtërtimin e shmime, respektivisht krizën Ukrajinë, tash, dikush mund të shka reflekton kjo në politikën vendore. Si që është politika vendore cila reflekton në ato ndërkomtare, ashtu edhe ajo ndërkomtare naturisht që në rrasën e Kosovës reflekton edhe në kabinetin qeveritar. Po mbi gjitha besoj që kjo qeverisje tash e një vjetë që ose shqyqojmë nga aspekti politikë edhe nga analiza e përgjithshme, del që ka kryu një farë stabiliteti edhe një farë një koqirlëku të cilin nuk e kemi pa me vitet të tëna në Kosovë. Nuk e kemi pa.